se kam me ty me Jonida Aliçkolli, Lei Kraja, Elios Shuli. Çdo të enjte në orën 18 në Top Albania Radio. Ishte Eliza Rose me Eliza Skropali me bota. Me bota. Bukra, si e sheh veten në këtë botë? Ose kush është bota jote? A që si e shafon veten unë? Pra, është bota? Apo je ti erë, pastaj vje bota. The one in the only bitch, beautiful bitch, motherfuckers. Unë jam, në s'ka tjetër. Ah, rrotullot bota rrështë erë, pra. Gjithë rrët me. Bukra, nuk në e ke thonë kur, cila është dhurata më e bukur që t'ka bo mreti në e herë njëtë? Uaj, Elios, se po bënë konkurencë. Unë që e që goca, dhurate bukur, goca. Goca në gjithë bilaj me goca, nështë. Nisi, dhurata më ka bo, dhurata nuk ose më bo mreti, ja kërkoj unë. Qërë i ke kërku më të bukërën ti? Më të bukërën moj kërkova, kur shkova tje, se kishe shkura bia me pushime, më shëngjin. Oke, okay. Më shëngjin, a, bëhet bukur, bëhet bukur. Anë, unë prej notit rabia, si thash mreti, të ke për të më qumë, bura, me pushime, veç t'i bëj që i këtë në lik rabijes. Pa. Ana atia ishte dhurata me bukur momë, me pakujti jote me 7 yje. Shkuat bashkë? Oj, bukres në athe fare, për 8 mars. Mora rabirë më vete, t'ishtë që porë. Shtetë të ngëllikë. Për 8 mars, që i bone vjerës, se në rabije shumë ne? Një kënë zirë ne me nëjë drekë me nëjë gjohë, apo jo? O që pësi jore, ashtu sa, shobi, ashtu e bërë respektinu. Jeni filantrope, kështu si. Ashtu e bërë respektinu, bërë respekt. E, po i kam bërë një dhurat me Zverovska, me Florina, me Demonta. E hudh lekun kështu, nuk? Po, e hudh lekun, ja, nuk më bëhet vonësh. Po ty, qëpar të bënë? Me që i teme, maj për vetëri, më zhvituja dhonët të tjere, vëzë mikroni, që se i fale jo. E pas ka vetë, për shumë. A në shkoja kontrolloj, jem bjafsh, jem qitë të gjithë atë që të kom dhonë, unë të shofë kujki. Se mos i ke bodhurat një gota. Se bodhurat një këtë në gocave. Po ty, që fajtë të bënë? E, po ty në gocave të vetë aty në zëti mos. E në goca i me halave të vetë e ka gjajnë, të qimë tomë. Brani, brani. Qëpar dhurat të bënë ty? Po që dhurat të bëjmë ato pa bukë së të rje, më një të mos. Më ka bo mretin dhurat mua. Diçka simbolike. I jam bërë unë dhurat bukurës. Qëfar dhurat? Nga kjo emision. A ka menu mire që në? A shua? Nga Elios. Ndave menjen. Unë nga kjo emision o dalë me bukurën, o dalë me bukurën. Po Jonida, kemi do një video mi. Kemi një tjetër video, është një barcalet. Është një kolegi bukurës, do me thënë. Dhe do flasim pak për atë. Kemi Vis Pupën në Big Brother. Ka të rëgur një barcalet. Kështë që e një qëfë? Shku ke qëfë vjetër. Me qëfë tjetër për darë. Po. Edhe kishë nga tu, mirë, po. Kje prasë të skleroza, ishte prek nga pak. Gratë qohen ngrenë, bëte pjatat, të lajenë, të dy burat, të pika i gotë benë, që kishë një. Mirë, ka po. Si burat këtu ma? Gatimi, thotë, që i keni papampët. Që më shtotë, këna burë, thotë, në i lokal, thotë. Na e rëdëm shumë, në shpi, na i sotë. Po që lokalit, thotë, si e ka e rëdë? Skleroza. Shpati që të gjënë dhe mundje. Si e ka thot ajo lullja thot. Dy kitarët. Ajo lullja thot që ka erdhë mirë. Trënda filtë, jam mërë një tjetë thot. Karafit, jam mërë. Si e ka që është si që qënë bravë. Si Lila. Thot që thot. O, thot Vjoll. Po, o Vjoll thot, si e kishë emër në i lokali. Si e shef visin, i ka raj qik një vini. Shpati një herë nuk e kuptoj fare. Visi nuk është kolegu bukrës, është kolegu, është Nini Bulles o kolegu bukrës. Ah, oke, okay. Ua, mi bukra po, kërë shumë të drejtë, pa, Nini Bulles. Visi mo, me thënë të drejtë, në o qënë shumë i mirë. A në akto është shumë i mirë. Të shi aty, nuk e di, u me thënë të drejtë, në si bukra, kom prit me qesh me lot me visin, se ka bëtu të shumë bukra. Po ke qesh pa lot? Po, hala nuk i në qesh, me thonë gjithë. Ishala dë zoti rrugës. Në vjene qesh, me nëjë se është hala shumë shpejt. Pa, shumë. Kako, Big Brotheri, ka dhjetori, ka për të mëllë. Oh, wa, një informacion ekskluziv. O, që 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 të sekretë produksionit, që që të sekretë. Bukra në zjerë produksionit. Zbuluar. Si pas teje, kush duhet të fitoj këtë Big Brother dhe kush do të fitoj? Asnjoni. Ua. Asnjoni. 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 Kishë qenë vetë të shifshit që kishë bonë, të zbarë kishë bonë. Po mirë, ti si një do t'a fitoj. S'do t'a fitoj asnjoni. Që halli kete? Prej notit. Jori, them në jemër unë,
Ana të mturën mëse ne mua të mshajnë në portala. Jo, do të sa të bëjmë atë. E kapti. Ti bukra de live, kështu që jep opinione për Big Brother se e bëjnë shumë njerëz për të rrit followers. Kemi një shoqin ton Fiodora bën. Kush tjetër e bën nga shoqet tona? Sa dushe bëjnë? Da Sara. Da Sara. Më falni, po për mi një emra që nuk janë në nivelin tim. Fiodora Fiora? Në nivelin tim intelektual. Okej. Shi, ti de live. Ja nuk dal me bëj kështu komente se s'mama më thon drejtë. Po ti çfarë ore të flenë? Mase Big Brother shkon shumë vonë. A? Big Brother shkon vonë edhe mund të flesh. Jo që ja shoj shofunë. Para gjumë ata nuk flej gjumë. Ah, okay, ja. Tashë kishe kështu. U çon 12 natës hajnë makarona to hajnon. Ku kur e bën gjumin e bukuristi se ti tani? Do të bëjmë një kompliment dhe ty. A gatë pa ne kina parë motre, u shpej gjumin e bukurisë bën për qendra estetike. E hodhli. Te hodhlihun. Aman, ai bukra do bëre sponsor këtej kaneve. T'lutem shumë. Tashi varet si të sillesh sa ti. Na, mas emisioni, Elios. Ta shohim, ta shohim. Puno për këtë emision, Elios. Do të themi gjë bukra, shpatullat e tua sot do levatohen nga ca duar xhamaikian. Po, gjyqe u lezoni me një gjëmret, 100 tonë. Ka edhe publicitet se në një gjëmret.